në 14 maj vërtet do të votohet për të zgjedhur njeriu që do të jetë në krye të punëve, por nga ana tjetër në 14 maj do të votohet edhe për nderin dhe dinjitetin e këtij flamuri, sepse në 14 maj është një zgjedhje jo thjesht midis kandidatëve tan, midis Eri Seldës dhe kujdo qoftë që është në anën tjetër se nuk e njoh fare, por që është një mask e faqes zezë Shqipërisë, e faqes zezë të damkosur botërisht, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Britania e Madhe, në 16 maj, i keni duke bërtitur, na votën votat, na grabitën, narkoshteti, kriminelët, i blen, sepse ata s'kan asnjë shans.